Data mbërriu e terori mbeti veç në letër. Plani nxënësit të një shkolle në Pej për vrasjen e disa bashkëmoshatarëve të tij, i menduar të jetësohet për Halloween, u ndal javë më parë. Por as në festën e shtrijave e as në tjetër datë, mbrojtësi i 16 vjeçarit thotë se ai nuk ishte për ta kryer këtë krim. Sipas asnjë prove materiale, sot nuk ka qenë planifikimi që i mbrojtë i miturit të kryjnë do një vepër penale. Mirë po, ashtu o shpall. Ndaj të miturit që do të qëndroj në paraburgim të paktën deri në javën e parë të nëntorit, ende nuk ka akt akuz. Momentin që nafton prokuria në speciale në Prishtinë, do të shkojmë, do t'i parashtrojmë gjitha pretendimet, do të shohim çka ka nxjerr prokuria prej prova materiale të cilat janë konfisku në shtëpinë e tij, edhe sipas meje nuk do të del kur gjojish nga to prova materiale, ka disa mesazhe të cilat nuk paraqesin vepër penale. Me rastin po merret prokuroria speciale të cilët për shkak të hetimeve nuk u deklaruan në këtë fazë. Megjithatë, pas kësaj ngjarje, prokuroria e Pejës nisi aktivitete për parandalimin e këtyre rasteve në shkolla. Janë në vazhdimsi duke mbajtur ligjëratat për nxënësit, në mënyrë që të ligjërohet për vepra penale që burojnë më së shumti nga shkollat, kryesisht përdorimi narkotikëve, lëndimet e letrave tubore, kryesisht nga rrahjet, përdorimi i mjeteve të ftofta. Edhe në drejtorinë arsimit thonë se kanë kërkuar vëmendje të shtuar për sigurinë në shkolla.